Për fermerit e fushës së Korçës që kultivojnë patate, ky është viti më i keq. Si asnjëherë më parë, pjesa më e madhe e prodhimit është prekur nga krimbi. Fermerit e Libonikut i gjenë në fushë duke mbledhur prodhimin, por tregu për patatet e dëmtuara nga krimbi do të jetë i vështirë. Rrumbulluesit e shumicës kanë treguar pak interes duke ofruar çmim që nuk justifikon as kostot e fermerëve. Patatja prekur nga krimbi nuk përbën asnjë rrezik nëse konsumohet, por sëmundja ka ndikim të drejtpërdrejtë në uljen e cilësisë dhe rrjedhimisht edhe çmimin e tregtimit. Në dëm të shëndetit nuk është, mirë po ka shumë firë. Konsumatori çfarë do të marrë kësaj? Jo, në asnjë mënyrë, shiko. Çfarë të konsumohet, çka? Ës patatja e madhe ku? Kemi filluar sasia është, po s'është cilësia. Çfarë ka ndodhur? I ka dhënë një flutur, siç thon të gjithë. Tani se dim, asnjë dim. Jo, asnjë. Para një situatë të pazakont, ku sëmundja ka prekur masivisht prodhimin e patates, ata kërkojnë më tepër asistencë nga strukturat e bujqësisë. Dhe vetë nga shteti duham dhe gjithë ndime. Po dhe më shpërblim, duham pësit, duham punëtorë do paguarë. Me se do paguajnë punëtorë? Leka s'kemi. Dhe gjithë marri borç me njëri tjetë që lajmë. Dhe shesë ato, gjysmi të punëtorëve i lajë, gjysmi si lajë do. Për specialistët e bujqësisë, shkalla e dëmtimit të patates këtë vit ka qenë shumë herë më e madhe se vitet e kaluara. Kjo është shkaktuar kryesisht nga temperaturat e larta që kushtëzuan vjeljen e vonë të prodhimit. Për trajtimin me preparate piretroid, qoftë DEC-s karate 005%, 007% apo dhe me fumigant të tjerë. Kurse gjatë vitit të ardhshëm, disfektimi i farës patates ose disfektimi i tokës me preparate kimike në mënyrë që të bëhet sa më e mundur ulja e infeksionit nga ky dëmtues dhe shkalla e dëmtimit nga ky dëmtues. Në Korçë rezultojnë të prekura nga krimbi më tepër se 400 hektar tokë, dhe ky do të jetë viti më i varfër për fermerët e Libonikut.